janë derdhur lumen gjaku për mbrojtjen e qytetit shqiptar Tjaninës, e përfundimisht mbetin dorë në bandave greke. Beteja për qytetin e bukur në jugun e Shqipërisë gjatë luftës parë ballkanike 1912-1913 është mbuluar nga misteret. Është mirë të dini se çfarë bëri qeveria e Vlorës për mbrojtjen e qytetit. Kush ishin letrat dhe telegramet? Ismail Kemali u dërgonte krerëve të ushtarëve shqiptar, që ishin instaluar në kështjellën e Janinës për ta mbrojtur atë nga forcat greke. Përse drejtuesi i qeverisë Vlorës kërkonte me çdo kush që përpara konferencës së Londrës Janina të mbahej nga shqiptarët, qoftë edhe nën flamurin grek? Nga cilat krahina ishin luftarët që përbënin korpusin shqiptar në luftën e Janinës? Si u zhvillua betejë për qytetin, që ishte planifikuar nga qeveria e Vlorës për të bërë kryeqyteti i Shqipërisë Jugut? Dhe përse sa të pas Janina vendosi t'ja dorëzonte grekëve qytetin? Pikërisht për fakte të hollësishme për këtë ngjarje, gati të harruar nga historianët. Do flasim tashmë. Bëjuni kurioztar dhe më dëgjoni. Gjatë luftës parë ballkanike, tetor 1912, prill 1913, garnizoni i Shkodrës në veri dhe ai i Janinës në jug u evidentuan si dy bastionet më të forta të qendresës. Ndryshe nga njësitë e tjera të ushtrisë osmane në Trak, Kosovë, Sandžak, Maqedoni, Shqipëri, Epir dhe Thesali, të cilat që në fillim të luftës parë ballkanike pasuan disfata të rënda. Në Shkodër dhe Janin, rezistenca e garnizoneve të sipër përmendura vazhdoi nga një muaj, sa ishte planifikuar në 6 muaj në Janin dhe 7 muaj në Shkodër, madje në kushtet e rrëtimit të plot nga forcat e armikut. Është vërtet e çuditshme që nuk është shkruar për evidentimin e kontributit të divizionit shqiptar në mbrojtje të Janinës nga 13 tetori 1912 deri në 6 mars 1913. Shtabi madhor turk në strukturën e planizimit luftarak të miratuar në fillim të vitit 1912 parashikonte masat kryesore në një konflikt të mundshëm me shtetet ballkanike, detyrën për të mbrojtur pjesën perëndimore të Rumelis, ku përfshiheshin territoret shqiptare. Ja kishte caktuar armatës dytë me qendër në Selanik. Kjo armat përbëhej nga tre korpuse, korpusi 3 me qendër në Selanik, korpusi 6 me qendër në Manastir, edhe korpusi 7 me qendër në Shkup, si dhe 3 divizione autonome me Nizam, në Janin dhe në Shkodër, të cilet në rast lufte ktheheshin në korpuse, pasi kompletoheshin me nga një divizion me radifët shqiptar. Fati ardhshëm i qytetit Janinës ishte me një rëndësi të madhe, jo vetëm për perandorinë osmane, por edhe për dy vendet kryesore pretenduese, Shqipërinë dhe Greqinë. Greqia dëshironte ta pushtonte sa më shpejt zemrën e Epirit, ndërsa dihet se ky qytet, ku kishte patur selinë e pushtetit të tij Alipasht Epelena, pretendohej nga qeveria Ismail Kemali, si kryeqendër administrative e viseve jugore të shtetit të porsalindur e të pavarur shqiptar. Sipas vlerësimit të Ismail Kemalit, po të binte Janina, bashkë me të do të shkëputeshin shtetit sa po shpallur shqiptar, teritore shumë të gjëra të ti në jug, por ndryshe nga qyteti Shkodrës, për cilën në mënyrë konstante ekzistonte interesimi agresiv i Austro-Hungarisë për të mos u aneksuar nga Malizi apo Serbia. Për krahja nga ndonjë fuqi e madhe europiane që Janina ti përkiste Shqipërisë së pavarur, ishte shumë i zbehtë. Për këtë arsye, në kushtet të situatës së ndërlikuar të luftës parë ballkanike, plaku i Vlorës shpresonte që korpusi i Janinës, ku kishte një numër të madh të luftarëve shqiptar, të rezistonte sa më gjatë, duke krijuar kushtet për një zgjidhje optimale të fatit të qytet. Në këtë kontekst, qeveria e Vlorës vendosi një komunikim të vazhdueshëm me komandën e korpusit të Janinës për ta ndihmuar me çdo mundësi për forcimin e gjithanshëm të mbrojtjes. Në morin e korrespondencës tërhej vëmendjen telegrami drejtuar më 20 dhjetorin 1912 nga Ismail Kemal, komandantit korpusit Janinës, në të cilin ndër tjera thuhej: mbrojtja dhe disiplina e armatës së Janinës do të thotë u vihet një prit aspiratave grek që duan të na shtypin e prandaj presim të na thoni se si duhet përpiqemi e ç'kërkesa e komunikimit duhet bëjmë. Por edhe komanda e korpusit Janinës ishte interesuar për bashkëpunimin me qeverinë e Vlorës, pasi siç u theksua, një numër i madh i efektivit përbej nga luftarët shqiptar. Ky interesim u kthye në shqetësim kur pas shpalljes pavarësisë së Shqipërisë më 28 nëntor 1912, disa luftarë shqiptar që luftonin në frontin e Janinës nisën të dezertonin për të shkuar pranë familjeve tyre.
shkaqet kryesore ishin opinionet e përhapura nga armiku, se çështjen e kufive të Shqipërisë e kishin dorë fuqitë e mëdha, prandaj ishte kohë të luftoheje derë dhe jashtë. E shqetësuar nga një fenomen i tillë me pasoja fatale për qendresën e organizuar, komanda e korpusit janinës ju drejtua përëndim qeverisë së Vlorës, që të ndërhinte për të ndaluar e penguar largimin nga fronti të luftarëve shqiptarë. Ismail Kemali, duke i ofruar ndihmën e qeverisë tij, në të njëjtën kohë kërkoi nga komanda e korpusit janinë, ashtu si edhe të korpusit në Shkodër, që të ngrinin flamurin shqiptar krahas atij turk, gjë që do t'i motivonte më shumë forcat shqiptare. Megjithse ky propozim për arsye të ndryshme nuk u mor parasysh nga komandat respektive turke, duke ju përgjigjur kërkesë së komandantit korpusit janinës. Qilli i ministrave rëndëror, më 29 janar 1913, mori zyrtarisht vendimin që të mbrohet me çdo kusht janina dhe u dërgoi një thirrje gjithë krahinave të vendit, me anës cilës kërkonte që ushtarët shqiptar të rratisur nga fronti janinës të ktheheshin më njëherë në repartet e tyre për mbrojtjen e interesave të atdhell. Për shqiptarët, thuhet në këtë thirrje, është një detyrë fort e madhe të mbrohet dhe të mbahet janina. Megjithse ushtarët shqiptar luftojnë në flamurin osman, prapse prap këta duhet ta dinë këtë detyrë dhe ta njohin dobin që ka janina prap dheun e tyre. Korpus janinës përbëhej nga një divizion me redif shqiptar, me batalionet e janinës, Margëlliçit, Filatit dhe Ajdonatit, regjimenti Vlorës me batalionet e Vlorës, Malakastrës, Firrit dhe Tepelenës, regjimenti Gjirokastrës me batalionet e Gjirokastrës, Delvinës, Përmetit dhe Leskovikut. Gjithashtu në janin ishte vendosur edhe batalioni Skrapar, një batalion i Bilishtit, si një numër vullnetarësh nga banorët shqiptar vendas. Forca toksore të ushtrisë greke në prag të fillimit konfliktit me Turqinë në tetor 1912 kishin një efektiv prej rreth 113.000 vetësh të ndarë në 4 divizione këmbësorie. Plani grek i operacionit për të pushtuar janinën ishte i bazuar mbi një mashtrim të vjetër, i cili është i njohur në historinë e luftrave dhe konsistonte në krijimin e një force të madhe, fleksibël, këmbësorie dhe artillerie në qendër të frontit luftarak grek, e kamufluar mirë, e cila do të manovronte nga e majta ose e djathta për të dhënë goditje në vendimtar në varësi të situatës dhe të lëvizjeve të forcave të kundërshtare. Kështu shkruan autori për parim Recepi, të cilit ju referova në publikimin e forumit shqiptar, dhe ju e dini fundin e kësaj lufte të përgjatshme. Kapitullimi kaq i shpejt i garnizonit fuqishëm të janinës për 2 ditë, 4-5 mars 1913, të bëndë besosh për ekzistencë në i marveshje të fshet ndërmjet komandantit korpusit e sa pash janinës me komandën greke. Trupat shqiptare dhe turke, si pas kësaj marveshje, fillimisht lanë armatimin, municionin dhe pajisjet e tjera në trashe dhe nisë të ngrumbullohen në vendin e caktuar për obri dhe luftës. Por pa pritur, nga komanda greke erdhi urdhri që trupat e zënë rob të korpusit janinës të riktheshin pozicionet e tyre, të merrnin armatimin personal dhe të rreshtuar me oficerët në krye të parakalonin në Serviana para tribunës së fitimtarëve grek. Sipas një gazetareje franceze, dëshmitare okulare, kjo ishte një pamje shumë e trishtueshme për fundin e një prej garnizoneve që rezistuan më me këmbgulje në luftën e parë ballkanike. Janina ishte pushtuar nga trupet perandorake osmane më 1430, por pas afro 500 vjetësh pati saj mbetin duart e pushtuesve grek. Faleminderit.